Zagani, në fakt, ka qenë vetë sot edhe krye grupit parlamentar Partisë Demokratike, zotë Gazmend Bardhi, që ka folur për këtë çështje, ai është shprehur se raport nuk ka bërë gjë tjetër, por ka përforcuar, po themi ne, ato denoncime që janë bërë në lidhje me çështjen e vëllait të kryeministrit shqiptar. Duket sikur ngjajnë historitë edhe kur tregoheshin nga gazetari i Report, pra përdorimi i makinave nga njerëz që jepnin garanci, po themi ne, zyrtare dhe politike, si në rastin e Semir Tahirit, ashtu edhe në rastin e Olsi Ramës. Dëgjo, Sonina, kjo është një praktikë e njohur tashmë nga gjithë shqiptarët, jo thjesht në kush punon në zyrat e shtetit shqiptar, pra mbrojtja shtetja e nivellet lakta të narkotrafikut dhe gjetja e lidhjes për mos qenë të bezdisur brenda territorit tonë në lidhje me trafikun e drogës. Dhe kjo është ajo rezultati që na pëlqen apo s'na pëlqen, sot ne quhemi Kolumbia e vogël e Evropës. Qose keni parasysh në çdo lidhje, në çdo operacion, në çdo rezultat me benefit të mirë pro ligjit, gjithmonë ka një palë partnere që ka bërë dosjen dhe kur ka pas rezultate pozitive deri në kapjen e mallit, sepse personazhet në shumicën e rasteve nëna ikin në rrok paditur, siç e di, siç është rasti i Zibraka më konkret. Element të policive partnere në operacion, për mos thënë kryet operacionit, dhe po ta analizoni mirë gjitha të operacionit që kanë dhe një farë rezultati, s'kanë pas policinë krye, po kanë pas përvojnë e krimi të rënda ose s'pa. Sepse, po ti lidhët në dorë policisë, ne dim kush e policia, harru kush ishte Ardi Veliu, një që e mafia italiane... Po ta kreju i spak për një më lartë se para pak ditësh në gjatë raportimit në KLP, që nuk kemi besim të autoritet dhe policisë. Kjo është një praktik e njohur që ne na e thonë të huaj dhe alarmohemi, o si pas mi shtetit. Kemi 10 vjetë që përtasim, kemi 10 vjetë që e vujem për rizë, që e themi, a në shkaluet. Pse? Propaganda, mërëna për mërëna Shqipëris, është aqe të mërshme, është aqe fryr, është aqe bombarduse, sa që Me sa duket pritshmëritë që kemi ne nga, sidomos nga mediat ndërkombëtare, se me politikanët ndërkombëtar me ç'po shohim deri tani Zagani, dhe jo vetëm për shkak të këtij reportazhi, por edhe për shumë arsye të tjera. Reportazhi medjave franceze, reportazhi medjave angleze, pikërisht arsye të këtij nuk ka kaluar. Zyrtarët ndërkombëtar rezultojnë lehtësisht të bleshëm në këtë vend, lehtësisht të korruptueshëm. Ndërkohë që gazetarët ndërkombëtar, pavarësisht se mund themi i kemi thënë dhe i kemi stërthënë, në një vend ku propaganda është e fuqishme, fjala e tyre është si e shkruar në gur. Më kupton, pra, për këtë arsye jo sepse janë thjesht më të besueshëm se ne, por sepse arrin të orbitojnë jashtë propagandës. Bravo. Dhe po t'ja vetëm një shembull kësaj. Dokumenti që vuri me shpatulla për muri Lizin, sa bëri mek dhe u dorëzoi, tha, tash e prishë fare ti nxorrë. Ka 10 vjet që unë kam punë dispozicion mediave në Shqipëri. Ka edhe gazetarë që kanë publiku, sa vlerë ka pas. Ka si më atë që bëri dje. A thoni ju? Zero. Zero, sepse propaganda e shfumonte, e drejtonte në gjitha drejtimet e mundshme dhe nuk kishte asnjë lloj vlere. Ndërsa dje vuri një general dhe nuk ka qenë një general do si do Lizi, por ka qenë një general që ishte shefi i Interpol Romës, dhe shefi i Interpol Romës ka lidhje mafioze të gjithë. Imagjinoni vetë ju tash se çfarë është mafia për Italinë dhe imagjinoni çfarë është shefi i Interpolit në dorë. Dhe ai ishte generali pra. Ky ishte ai generali që heshti që në hapat e parë kur ne u lëriqim për kanabizimin apo për lidhjet e politikës me trafikantët, të cilat u vërtetua Italia se madhe, ka që shiten, ka edhe që nuk shiten. Dhe rezultatet në Itali janë këta, mas disa vitesh nuk janë të njëhershme, por unë duhet të theksoj të gajo vlera e fakteve tona, të nxjera nga ne, të hetuara dhe të zbardhura nga ne, mediatikisht, çfarë vlerë kishte atëherë dhe çfarë vlerë pati dje. E kuptoni se çfarë pikë Zagani ki parasysh një gjë që dhe reportazhi i Report i Rai Treshit nuk është transmetuar nga pjesa më e madhe e mediave në Shqipëri. Pra, jemi shumë të qartë për atë që është duke ndodhur, por jam i lumtur po, që sekretari i migrimit italian arriti ta publikoj sepse deri më në orën 8:30 un kam pas dyshimin e mia që do pllokohesh si shumë herë tjera.
Vërtet. Edhe ti Alba. Ah, e po, ra kjo marrëveshje e u pam dhe po i referoj marrëveshjes Rama Meloni, e cila sigurisht ka edhe kundërshtinë e fortë politike brenda për brenda Italisë, por me gjas edhe një skandal i jashtëzakonisht shumë të madh financiar që rëndon xhepat e taksapaguesve. Unë nuk kam kohë më për të folur, në fakt kanë qenë edhe dy personazhe të tjerë shumë interesant brenda për brenda këtij reportazhi, ka qenë Francesco Becchetti, pronari Agon Channel, i cili tashmë është ai që ka goditur edhe vlerën që kërkon qeveria shqiptare të marr nga një operacion i tillë për shkak fitimit të gjyqit të Xit, televizionin mbyllur edhe për shkak të disa deklaratave të Angela Gaçit, dhe ndërkohë ish kryeministri, lideri aktual i opozitës zoti Sali Berisha, i cili është intervistuar brenda shtëpisë së tij në këtë arrest shtëpiak. Natyrisht do të ketë jehon, do të kemi mundësi avokat ta komentojmë edhe ditët e ardhshme. Falenderoj shumë Albën Zaganin, Elkerin, po avokat? Përfundimisht mbetet ajo që thot zoti Mandoi, Shqipëria është e kapur nga mafia dhe kjo fal shtetit shqiptar në këto vitet e fundit. E thot pa e qeveria, kujtë. Ka, qeveria po themi. Mm. Pra, ka ndërhyrë në institucione, thot, ka njerëz të tyre, thot. Kjo është kape, ky është oktapodi dhe tentaklat e tij. Dhe mandoi me gjasi është kthyer edhe qeverisë së vendit të tij për t'i treguar se me kë ka hyrë marrëveshje. Po Zagani edhe një herë? Jo, çfarë ulërasim ne me të njëjtën gjë që themi që mafia krimi organizuar ka fut njerëzit e vetë në politikë deri dhe ministër, siç u provua, por nuk kishte vlerë, ta thonim ne. E në sot një mandoj ka shumë vlera, normal, sepse ne jemi mësu gjithmonë, na vi kokës nga jashtë, nga mrena nëse du një...